Ka vazhduar përplasja në distancë përmes deklaratave të zyrtarëve të AK-s, si dhe këshilltarit të kryeministrit Kurti, Hysamedin Feraj. Atë që i kishte thënë të shkruar për krejun e këtij subjekti politik, Ramush Haradinaj, Feraj e ka përforcuar edhe në emisionin Prime Time të Kanal 10. Këshilltari Kurtit ka përsëritur pyetjen se përse në luft janë vrarë vëllezërit e tij e jo Ramush Haradinaj. Këtë pyetje Feraj ka thënë se ka bërë si kundër përgjigje ndaj Haradinajt për deklaratat e tij rreth Albin Kurtit për kohën e qëndrimit të tij në burg. Unë bëra këtë pyetje pikërisht për të nxjerrë në pah perversitetin e saj. Jam shumë i kënaqur nga reagimet. Më në fund u kuptua se kjo është një pyetje perverse. Perverse është edhe qëndrimi që kur e thotë një i fuqishëm nuk e kundërshton askush. Dhe i pasur, dhe kur e thot një qytetar zemërohet të gjithë. A ju përgjigj edhe zërave për shkarkimin e tij nga posti këshilltarit të kryeministrit. Unë do t'ju thosha që në qofë se kjo pyetje është budallaqe, ata ta shkarkojnë Ramushin, ata që janë afër Ramushit, edhe pas taj t'i kërkojnë Albinit që shkarkojnë mua. Ndërkohë nga AK kanë thënë se nuk është hera e parë që njerëz të vetëvendosjes mundohen të njollosin luftën e UÇK-s. Është e habitshme që nuk ka pas reagim të partive opozitare për jashtim individve dhe është e habitshme pse s'ka pas reagim të deputetëve të pushtetit, të cilët thirrën vlerat e luftës dhe kanë marrë vota nga kategoritë e lirisë. Neve nuk kemi befasu me ato deklarata, po përshpresojmë që është befasu dikush i cili e don ushtrinë qlimtare të Kosovës, e aksidentalisht i ka besu mashtrimeve zotit Kurti. Kjo nuk është hera e parë që zyrtarë të partisë në pushtet dhe të partive opozitare përfshihen në deklarata që nxisin reagime të shumta.